ku është bërë kjo fotografi dhe a e kujton? Po, është bërë në Stuttgart. Në Stuttgart. Ne kemi pas në Stuttgart Celine Ledekës, pra dega e Stuttgartit, kishte hapur zyren, sepse veprimtaria e Ledekës përveç në Kosovë është rritur në gjithë diasporën, të cilët gjithë u antarësuan në LDK. Dhe këtu jemi me presidentin Rugova në Stuttgart. Kemi të qenë në Bonn, atë kohë, diplomacia bëhej në Bonn, se Bonni ishte kryeqendra e Gjermanisë, ma vonë kaloi në Berlin. E Bonni prej Stuttgartit ka qenë shumë afër, kështu që gjithmonë në ka pritur Hafiz Gagica, ka qenë kryetari i degës Gjermanisë dhe diasporës e LDK-s. Ndërsa kjo është një restoran afër selisë LDK-s. Emri së pëm kujtohet. Ska lidhë emri, në foton po, që ka me... Si duket që qenë ka në afër... Si ishte raporti juaj me zotin Rugova? Po shpari, Rugova ka qenë idoli ime dhe idoli gjithve. Pra, Rugova, kur doli në krye të LDK-s, dëshmoj guxim, leadership. Në atë kohë, ka pas edhe të tjerë kandidat, por se kanë pranuar nga emrat elitarë të Kosovës, por Rugova e pranoi. Edhe Rugova ka një histori të ngjashme, sikur dhe unë, ati ja kanë vra babët sërbët. Prandaj, kur jemi takuar, kur erdha unë nga Prizreni dhe më pritin takim, tha, ga doli gjithë ky guximi yti për me mobilizu gratë në Prizren. I tregova, jam e bija e patriotit. Edhe i tregova shkurt këte që folim për babën, ta, edhe mu ma kanë vra babën sërbet, jam një fmi, vetëm e nane. Kështu që këto na fmi të patriota, do mos do, dolem kunder okupatorit sërb. Mos t'ja u them emnit që ja thëm pa media, pra kunder shkaut. Ishim fmi të patriotve. Pra ndaj, asë unë nuk dole rasisht, asë Rugova, asë të tjeret. Ju them diqka, kur erdha unë Prishtin, natyrisht unë kisha bërë studime, si të regova edhe një piesë, master në Londër, erdha e veshën moderne, me vetur, kre Prizren u thuja shdo dit, ma eshin mledjet e kryesis, u përhap fjala në për Prishtin, kjo qenë ka e bia e komunistit, se shifni veshjen, shifni veturën. Asë njerë se kam treguar. Asë më ka pengu. Së kisha ardhë, mi tregu njerëzve kush jam, kisha ardhë me punu. Kur, mas një, Rugova e dinte, sepse në takimin e parë ne u njohëm, pashta edhe me Aganin, që kam pas po ashtu idol, edhe i e dinte, Bujar Bukoshi e dinte se jemi të njaj lagjës njëjtë në Prizren me ish kryeministrin e Kosovës. Vllau Bujarit ka qenë burg mas babës tim, edhe ata janë linjë patriotike.